Këtyre ditëve janë duke u organizuar mbrëmjet e maturës për nxënësit e shkollave të mesme të Tetovës. Ata që përfundojnë shkollën e mesme në këtë rast maturantët kanë argjime të mëdha. Edhe pse jemi në një kohë krize ekonomike, prindërit të maturantëve edhe këtë vit ndajnë mjete të mëdha. Krahas fotografimit, maturantët duhet të sigurojnë mjete për shënimin e natës së maturës nëpër restorante. Ndërsa një pjesë e madhe e mjeteve harxhohen për veshje, varësisht nga gjendja ekonomike, maturantët thonë se për natën e maturës kanë harxhuar nga 200 deri në 500 euro. Thonë se familjet e tyre i përballojnë këto harxhime. Maturantët shprehen se një herë festohet matura. Po varet, për shembull veshjet mund të marrim janë me çmimet, ne si duam, ka edhe më lirë, por edhe më shtrenjt, varet ne si vendosim. Janë pak harxhime të dhaja, po mund t'i menaxhojmë disi. Normal që ka pak anë për çmime për çdo gjë dhe për këtë. Por afërsisht, diku 400 500 euro. Normalisht tani çmimet janë rritur dhe për afërsisht mund të themi dikon të ke 500 euro. Çmimet tu janë të ndryshme, ka edhe të larta dhe të ulta, po unë për vete personalisht më pëlqen thjeshtësia, kështu që nuk kam harxhuar edhe shumë. Dikun çmimet e 200 euro, mendoj. Normal, harxhimet tani ekzistojnë edhe çmimet janë të larta, por unë për vete aq çmimin. Kam harxhuar edhe shumë. Ka harxhime të larta, të ulta, por varet edhe nga ne. Po nëse vazhdojmë me thjeshtin, atëherë nuk janë shumë të larta, po 400 deri 500 euro kemi harxhuar. Ndërkaq në butiqet e Tetovës thonë se maturantët shumë pak blejnë veshje këtu. Pjesa më e madhe e tyre udhëtojnë në Shkup ose në Kosovë për të bler garderobën për natën e maturës. Për dallim nga vitet e kaluara këtë vit, në butiqet e Tetovës shumë pak ka blerje edhe pse ka ofertë të madhe nga butiqet. Enkas për maturantët, butiqet furnizohen, por ankohen se shitje nuk ka. Veshjet mes tyre dhe veshjeve moderne. Shumica preferojnë komplete, barsi shpishijeve të njerëzve. Çmimet ka lloj-lloj, pasi çfarë kanë nevojë konsumatori real, variojnë pikë çmimet, disa të matulta, të larta, 5000 denar deri 10000 denar, pasi çfarë zgjedhin. Ka edhe kombinime të ndryshme çfarë bëjnë. Prandaj edhe s'mund ta definojmë çmimin se pasi çfarë zgjedhin. Këtë vjet real interesimi është më i dobët, se di, bëhet që ka bërë problem kriza financiare ose diçka tjetër, interesimi i si mjeshtëm është pak shumë me i dovet. Këtë vit shkollën e mesme në Tetovë e përfundojnë 1060 nxënës. Apelohet që mbrëmja e maturës të kalohet në atmosferë festive. Matura vetëm është në proces, do me thënë, kremtohet nga ana e nxënësve të shkollave të mesme, ku gjithsejt në këtë vit mbarojnë vitin e 4 1060 nxënës. Edhe këtu do duhet përmendim që kemi një rënje të numrit të nxënësve krahasuar me vitin shkollor 2018-2019, ku kemi pasur 1540 nxënës që kanë përfunduar vitin e 4. Kemi qenë në komunikim edhe me organet e rendit, konkretisht Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme, ku Ministria e Punëve të Mbrëmshme ka pasur kontakte të vazhdueshme edhe me drejtoritë e shkollave që të ketë një lloj sigurie dhe të festohet në mënyrë dinjitoze që mos ndodhë ndonjë incident. Deri në këta momente nuk kemi të paraqitur ndonjë rast që ka ndodhur, mirë po është zhvilluar ashtu siç duhet. Sonte natën e maturës e festojnë nxënësit e shkollës së mesme të mjekësisë. Më herët këtë mbrëmje e shënuan nxënësit e shkollës tekstile dhe gjimnazi Kirili Peçinovic. Ditëve në vijim pritet që natën e maturës ta shënojnë edhe maturantët e shkollës ekonomike dhe të shkollës së mesme të buqësisë.